Njihuni me fshatin e ngritur në majtë të shkëmbimbe. Fshati Castellfollit de la Roca ndodhet pranë Gironas në verilindje të Spanjës, a i shkakton frikë për të gjitha ta që kanë fobi nga lartësia. Fshati është rreth 1000 vjet i vjetër dhe ndodhet në mes të lumenjve Fluvia dhe Toronet. Castellfollit de la Roca është vendosur në një shkëmb basalat rreth 1 km të gjatë dhe 50 metra të lartë. Ajo u krijua nga shpërthimi vulkanik, ndërsa erozioni ju dha dy lumenjve një pamje të veçantë. Është pjesë e parkut kombëtar Garot, një parajsë për dashamirësit e natyrës dramatike në verilindje të Spanjës, e cila ka 40 vulkane të shuara. Edhe pse nuk ka rrezik nga lava, kjo zonë është ende sismikisht aktive dhe tërmetet e rastit nuk janë të pazakonta. Rrugët e ngushta dhe pamjet e paharrueshme të Castellfollit de la Roca të dhurojnë përjetime mistike. Shtëpitë më të vjetra janë pjesërisht të ndërtuara me shkëmb vulkanik, ku më pas vinë sheshet mesjetare dhe kishat e vjetra. Turistët që duan të flenë në fshat dhe jo vetëm të ecin rrugicave të tij, kanë dhoma private dhe konvikte hoteliere. Fshati ka rreth 1000 banor, në të janë gjithashtu dy muze. Njëri është dedikuar mishit dhe salçiqeve dhe aty mund të shihni vegla të përdorura në prodhimin e sallameve dhe produkteve të tjera të përpunuara, ndërsa tjetri është dedikuar luftës së Vietnamit.